gjeneral janë shumë të rëndësishme dhe aktuale për një arsye të thjeshtë. Gjendja në sektorin e financave publike, jo vetëm që nuk është përmirësuar nga koha e përgatitjes së këtij raporti, por edhe për fakt është edhe përfaqësuar. Shkaku i kësaj gjendje është mungesa e vullnetit për përmirësimin e mënyrës së menaxhimit me paranë publike. Instalimi i një qeverisje që për qëllim të vetëm ka përfitimin e paligjshme për nevojat personale dhe për grupe të interesit të instaluar në pushtet. Së këndemi, edhe pse raporti është për vitin 2013, nuk ka humbur aktualitetin sepse dobësitë evidentuara në këtë raport, por edhe në raportet para këtij, jo që nuk janë evituar dhe gjendjet nuk janë adresuar, por mënyra jo racionale, e kundërligjshme dhe e dëmshme për vendin është bërë normë standarde veprimit. Shkurtimisht, do të mundohem të argumentoj këto që konstatova më parë dhe për këtë do të shërbehen vetëm me gjetjen e autorit gjeneral të theksuar në këtë raport. Opinioni i auditimit është i pamodifikuar me theksim të çështjes, faqe 11 e raportit. Por aty thuhet, shpalosjet lidhur me pasurinë financiare mbi 1000 euro nuk janë të sakta apo të plota. Pagesat nga pala 3 nuk janë evidentuar sakt. Shumat shkojnë mbi 10 milion euro, faqe 12 e raportit. Planifikimi dhe buxhetimi i shpenzimeve në kategorinë jo adekuate dhe në kodet të gabuara vazhdon të jetë prezent, vlera 5.7 milion euro. Në kodin kapital tjetër janë regjistruar gabimisht mbi 55 milion euro, mbi 60 milion euro subvencione për organizatat jo qeveritare dhe entitetet publike janë evidentuar si subvencione në entitetin publik, pra kanë pasqyra të rrënjshme në shpenzimin publik, i cili ka mundësi të ketë këtë qëllim. Përveç opinionit të pa modifikuar me theksim të sheshes që do të thotë me vrejtje që është bërë 46 organizata buxhetore, për 8 organizata buxhetore kemi opinion të kvalifikuar, të kundërt apo me mohim të opinionit, që është niveli më i ulët i opinionit. Në pjesë analizës të hyrave për vitin 2013, auditori gjeneral gjen se të hyrat realizuar në këtë vit ishin për 9.3% më të ulta se sa të hyrat të projektuar në buxhetin për vitin për këtë vit 4.7 milion euro më të ulta se sa të hyrat të vitit 2012. Të hyrat e realizuara të vitit 2013 sipas raportit vjetor të buxhetit nuk përputhen me të hyrat që ka konstatuar auditori gjeneral në këtë raport për 19 milion euro, faqe 4, tabela 17. Raporti po ashtu pasuron në gjetjen kaotike dhe përgjësit në segmentin e linjës kreditore të qeveria e Kosovës i ka akorduar kekut nga vitit 2005 e këndej. Vlera tërësishme e këtyre obligimeve arrin mbi 42 milion euro. Kryegjoja dhe kamata, në raport thuhet se deri në maj të vitit 2014, auditori nuk ka gjetë ndonjë veprim ose kthim të borxhit. Në raportin faqe 20 thuhet, obligimet e papaguara të organizata buxhetore për vitin 2013 kapin vlerën prej 53.6 milion euro, të cilat janë bartur për pagesa në vitin 2014. Fatkeqësisht, kjo dukuri në vitin 2014 jo që nuk është eliminu apo zvrugullu, por sipas deklaratës së ministrit të financave, borxhet e papaguara nga viti paraprak të bartura në vitin 2015 arrin rreth 106 milion euro. Pra, këto borxhe janë trafishuar. Se qeverisja në pashme nuk ishte vullnet për luftimin e korupcionit dhe keqpërdorimin në parash publike, është dëshmuar edhe argumentuar edhe në këtë raport, në faqën 27, ku jepen vlerësimet mbi zbatimin e rekomandimeve për periudhën paraprake. Tabela 10 shihet se nga 1011 rekomandime, nga auditori gjeneral 327 nuk janë adresuar fare, kurse 274 vetëm pjesërisht. Fatkeqësisht, edhe në këtë mandat qeverisjes vazhdoi mënyra e vjetër e menaxhimit me paranë publike, sikurse të njëjtën vazhdojnë të keqpërdorin edhe menaxhojnë me paranë publike. Ndryshimet e aplikueshme të ministrave nuk shifen se kanë sjellë edhe ndonjë ndryshim në stafin menaxhues, përkundrazi pikërisht ato, që dikur si pozitë ishin kritik ndaj dukurive negative në qeverisjen, tani e kanë mbyllë gojën e nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim. Auditori gjeneral ka konstatuar dobësit në ekzistimin e buxhetit të projektet kapitale, të skemat sociale, të buxhetimi dhe raportimi dhe të kontimi i transakcione. Auditori konstaton se llogaridhënia nuk është zhvilluar si duhet dhe se zbatimin praktik i procedurave ka ngjecje. Auditimi i brendshëm ndërmarrje publike nuk është imbuluar për shkak të pengesave ligjore, për shkak të kufizimeve buxhetore. Në shumë organizata buxhetore nuk është kompletuar stafi i auditimit të brendshëm. Shërbimi civil ka mangësi të theksuar, sa i përket pengesat të personelit, rekrutimi pa konkurse, pozitat e tuse nga ushtruzë të tyres, pagesat jo në pajtim me kontratat, pagat shtes pa kontrol, dosjet e pa komplementuar. Lidhur me sistemin e prokurimi thua se dobësia e cekur më parë janë përsëritur edhe në këtë vit, mbi 17 mangësi të sistemit janë numruar në këtë raport,
për secilin nga këto mangësi, personi përgjegjës do të ishte i dashur të përgjigjet sipas ligjit. Asnjë veprim nuk ka ndodhur. Përkundrazi, edhe ata që eventualisht janë në procedurë të hetime vazhdojnë të menaxhojnë me paranë publike. Kthimi i theksuar shumë herë nevojitet e auditorit të performancës krahas auditimit të pasqyrave financiare. Këtë pikërisht po rekomandon auditori gjeneral në rekomandimet për qeveri. Në pjesën e rekomandimeve për kuvendin, auditori rekomandon që të kërkoj llogari nga qeveria për adresimin e rekomandimeve dhe të vendosë mekanizëm efektiv për përcjelljen e masave të ndërmarra. E grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës e përkrah masat dhe rekomandimet e auditorit gjeneral që kanë të bëjnë me organizatat buxhetore, qeverinë dhe kuvendin dhe kërkon implementimin e plotë të tyre. Përndryshe, nëse sikur se deri tani vetëm ja aprovojmë raportet dhe pastaj involojmë pluri, më mirë mos të shpenzojmë kohë për buxhetin e agjencionit as për raportin financiar kur nuk kanë kurfar ndikimi në përmirësimin e gjendjes. Dihet se dikon mbi 2 milionë euro dohet buxhet për auditorin gjeneral. Ju faleminderit.